Surja Hud Mekase 123 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Elif Lam Ra Ky është një liber Vargjet e të cilit janë radhitur mrekulueshëm Dhe janë parashtruar me holësi nga ana e një të urti të gjithë dijshëm Adhuroni vetëm Allahun, sepse unë, Muhamedi, jam për ju një paralajmërues dhe sjellës i lajmi të mirë prej ti, që ju porosis të kërkoni falje nga zoti juaj e të ktheheni të ka i me pendes. A i do t'ju jap të shioni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar, dhe do t'i japë që do të miri shpërblimin e merituar. E, nëse këtheni shpinën, unë i friksohem dënimi tuaj në ditën e madhe. Të Allahu do të këtheheni, a i është i plot fuqishëm për që do gjë. Ah, në të vërtet, ata mbulojnë kraharorin e tyre që të fshihen nga a i, por edhe si kur të mbulohen me petkat e tyre, A i e di se qfar fshehin ata dhe qfar shfaqin A i me të vërtet është i gjithdishëm se qka në zemra të qdo kujt Ska as një gjales në tokë që të mos i ketë mjetet e jetesës prej ti A i di vend banimin e saj dhe vendin e vdekjes Të gjitha këto janë të shënuara në librin e qartë është a që ka kryuar qijet dhe tokën për gjashtë ditë, tek froni i ti ndodhin bi ujë për t'ju vë në provë kush është mëj mirë në vepra. Nëse ti u thua, ju do të rinjallën pas vdekjes, më huesit me sigurit do të thonë, kjo nuk është asgjë tjetër, përveç se ma gji e kulluar. Nëse ne u ashtym dënimin për një kohë të shkurtër, ata me sigurit do të thoshinë, Kush po e vënon, Por ditën që do t'u vi dënimi, Asgjë nuk do t'u alergoj atë, Dhe do t'i përfshi ajo që ata e përqeshnin. Kur ne i japim njeriu të shioj mëshirën ton, E pasta ja heqim atë, A i atëherë bëhet shpres humbur dhe mëhues. E kur pas fatkeqsis që e ka goditur atë, Ne i japim ati i vënti, A i me sigurit do të thotë, gjunahet e mia janë lërguar nga unë. Atëherë, bëhet i gëzuar dhe më ndje Nuk janë të tilë, vetëm ata që durojnë dhe bëjnë veprat të mira. Për ata, do të ketë falje dhe shpërblim të mavë. Mund të ndodhë që ti, Muhammed, të lësh më njanë diçka nga ato që të janë shpalur ty dhe të të ngushtohet kraharori, sepse ata thonë përse nuk i është dërguar ndo një thesar, ose përse nuk vjen një engjel me të. Ti, je vetëm para lajmërues, e Allahu kujdeset për qdo gjë. Nëse ata thonë, a i e ka triluar atë, thua ju o Muhammed, silni dhjetë thure të gjashme, në bukuri dhe elokuenc të triluara, dhe thirni në ndihmë këtë mundini, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. E, nëse nuk ju përgjigjen, atëherë ta dini se a kurani, ka zbritur me dijen e Allahut, dhe se s'ka zot tjetër të denjë për adhurim, për veçti. Andaj, a jeni ju, o mohues, musliman? Atyre që duan jetën e kësaj bote dhe bukurit e saj, ne do t'u ashpërblem Kretësisht punët e tyre dhe në të Nuk do t'u lihet gjë mangët Këta janë ata për të cilët në botën tjetër Nuk do të ketë kur gjë përveç zjarit Do t'u shembet që do gjë që kanë bërë në këtë jetë Dhe do t'u zhvlersohet ajo që kanë punuar A janë të barabartë me jo besimtarët Ata që mbështeten në provë të qartë nga zoti i tyre Që ndishtet nga një dëshmitar prej ti kurani para të cilit ishte libri i Musait, dëshmitar, udhërrëfyes dhe mëshir. Këta besojnë Kur'anin dhe për cilin do nga grupet, sektet që e mohojnë atë, zjarri do të jetë vend i premtuar. Andaj ti kur se si mos dyshon atë, se a i pa dyshim është e vërteta prej Zotit tëndë, ndonë se shumica e njerëzve nuk besojnë. Kush janë më të padrejtë se ata që trillojnë gënjeshtra për Allahun? Ata do të sillen para Zotit të tyre e dëshmitarët do të thonë: Këta janë ata që kanë gënjur kundër Zotit të tyre. Mallkimi i Allahut qoft mbi të padrejtët, të cilët pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut dhe përpiqen ta shtrembërojnë atë, ndërsa vetë nuk besojnë në botën tjetër nuk janë ata që kanë pushtetin në tokë dhe nuk do të kenë ndo një mbrojtës tjetër në vend të Allahut. Atyre do të shumë fishohet dënimi, sepse as nuk dëgjonin, as shihnin. Këta janë ata që dëmtuan vetë vetën dhe u humbën idhujt e remë që i trilonin. Vërtet, këta do të jenë më të humburit në botën tjetër. Pa dyshimë ata që besojnë. Bëjnë vepra të mira dhe për ulen para Zotit të tyre, do të jenë banor të gjenetit, në të cilin do të qëndrojnë për herë. Dalimi midis këtyre dy grupeve, shëmbëlen me dalimin midis një të verbri të shurdhër dhe një njeriu që sheh e dëgjon. A janë të njëjtë këta kur të krahësohen? A nuk po merë një këshilë? Shumë kohë më parë, ne dërguam nuhun të populli i ti, a ju tha, unë jam për ju paralajmëru e si hapët, që të adhuroni vetëm Allahun, për ndryshe, unë kam frikë për ju dënimin e një ditë të dhemshme. Por paria e popullit të ti, e cila nuk besoj, tha, ne shohim se ti e thjesht njeri si ne. Dhe shohim që ty të shkojnë pas vetëm më të pavlerët nga ne, pa menduar fare. Ne nuk shohim se ti ke diçka më të mirë se ne. Madje ju quajmë gënjeshtar. Ai nuhu tha: O populli im, mendoni pak. Nëse unë mbështetem në një provë të qartë që më ka ardhur nga Zoti im, dhe nëse nga Anahtiti më ka ardhur një mëshirë, e cila është fshehur nga sytuaj, A mund t'ju bëjmë ta pranoni me detyrim provën kur ju e urreni? O populli im, un për këtë nuk kërkoj nga ju kurr far pasurie. Mua më shpërblen vetëm Allahu. Un nuk mund t'i dëboj ata që besojnë. Ata do të takohen me Zotin e tyre. Mirpo un shoh se fatkeqësisht ju jeni popull që nuk di. O populli im, Kush do të më mbroj nga Allahu nëse unë i dëboj besimtarët? A nuk doni të merë një këshilë? Unë nuk ju them se kam thesarin e Allahut, apo që e di të padukshmen. As nuk them se un jam engjël, E as do të them atyre të cilët sy tuaj i nënçmojnë se Allahu nuk do të jap kur farë të mire. Allahu e di më mirë se çka në shpirtrat e tyre. Atëherë, sigurisht që do të isha prej të pa drejtëve. Ata thanë, o nuh, ti në kundrështove ne, Madje, e zgjate kundrështimin, le të nga godas ajo me qëfar nga kërcenon, nëse thua të vërtetën. Tha nuhu, vetëm Allahu do t'ju asiel atë, nëse dëshiron, e ju ati nuk mund t'i ikni. Këshila ime nuk do t'ju bëj dobi, edhe si kur të doja t'ju këshiloja, nëse vullneti i Allahut është që t'ju shkadëroj. A i është zoti juaj, dhe ju të ka i do të ktheheni. Nëse ata thonë, a i e ka triluar atë, thuaj, e nëse unë e kam triluar, gjunahu im bie mbi e unë jam largë nga gjunahet që bënë ju dhe Nuhut ju u shpal Nga populli yt, Askush nuk do të besoj Përveç atyre që tashmë kanë besuar Andaj, mos u pikëllo për atë që bëjnë ata Ndërto anijen në nësyt mbi këqyrien dhe u dhëzimin ton Dhe mos mu dreto më për ata që janë keqëbërës Ata, me siguri, do të fundosen A i nisi të ndërton të anien, sa her që kalon të pra ti paria e popullit të ti e përqeshte, a ju tha, nëse ju taleni me ne, edhe ne do të talemi me ju, ashtu si po taleni ju, dhe se shpejti me siguri do të amer një vesh, kë do të gjejt dënimi poshtërues, dhe mbi kë do të bjerë dënimi përherëshëm. Kur arriti urdhëri yn, E uj nisi të gufoj nga si përfaqja e tokës Ne i tham Nga rko në anije nga qdo loj gjallese Nga një qift Familjen të ndë Përveç atyre kundër të cilve ka qenë Fjala e dënimit dhe besimtarët Por shumë të pakt ishin ata që i kishin besuar ati A i tha Hipni në anije Me emrin e Allahut Ajo lundron dhe ndalet me të vërtet zoti im është falës dhe më shirë plot. Dhe ajo, lundron të me ata në përvalet e më dha e të larta, sa malet, ndërsa nuhu, thëriste birin e vet i cili ishte ndarë veç. O biri im, hip me ne, e mos u bëj me më huesit. I biri, tha, un do të strehohem në një mal, i cili do të më ruaj nga ujë. Nuhu i u përgjigj Sot askush nuk do të kursehet nga dënimi i Allahut Përveç ati që e mëshiron a i Një val në mestyre i ndau dhe a ju fundos Më pas një zë thiri O tok Gëltit ujnë tënd Dhe ti o qiel Ndaloj shiun Dhe uj u tërhojq e u plotësua urdhëri i Allahut ndërsa Ania u ndal në malin Al Judi dhe u tha: Larguar qofshin keq bërësit nga mëshira e Allahut. Pastaj Nuhu ju lut Zotit dhe i tha: O Zoti im, biri im është nga familja ime. Premtimi yt është i vërtetë dhe ti je gjykatësi më i drejtë. Allahu tha: O Nuhu A i nuk është nga familja jote, A i ka bërë punë të keqe, Mos më pyet për atë që ti nuk e di, Unë të këshilloj që të mos bëhesh nga të paditurit. Nuhu, Tha, O zotim, Mbështetem të këti, Për të të mos kërkuar gjera, Për të cilat nuk kam di Nëse ti nuk më fal Dhe nuk më më shiron, Do të jem nga të humburit. Atëherë, Ju tha O nu, zbrit me përshëndetje prej nesh Dhe me bekime për ty dhe pasardhësit e atyre që gjenden me ty Disa popujve pasteje Ne do t'u japim këna qësi E pastaj do t'i godas nga ne dënimi i dhe mshëm Këto janë disa nga lajmet e fshehta që ne t'i shpalim ty Këto nuk i ke ditur as ti As populli yt para kësaj shpalljes së Kuranit Andaj, duro, se vërtet, në fund, fitorja është e besimtarve. Fisit ad, ne i dërguam vëllan e tyre, hudin, a i tha, O populli im, adhuroni Allahun, ju nuk keni zot tjetër përveç ti, ju jeni vetëm trilues. O populli im, unë nuk kërkoj nga jush për blim për këtë, mua, më shpërblen vetëm a i që më ka kryuar, a nuk kuptoni. O populli im, kërkoni falje nga zoti juaj dhe kthehuni të ka i të penduar, se a i do t'ju siel shi të begatëshëm dhe do t'ju shtoj fuqi në bifuqi në tuaj. Mos u shmangni pre ati duke qenë keqëbërës. Ata, than, o hudë, ti nuk na ke sjell kur far prove të dukshme për fjalët e tua. Ne nuk do t'i braktisim zotat tan dhe nuk të besojmë ty. Ne themi vetëm se ty të ka goditur ndonjë e keqe nga zotat tan. Ai tha: Un kam dëshmitar Allahun, por dëshmoni edhe ju se un jam larg nga idhujt që ju i adhuroni në vend të tij. Të gjithë ju bëni komplot kundër meje dhe mos më jepni afat as pak. Unë bështetem te kalahu Zoti im Dhe zoti juaj Ska as një gjales që të mos jetë në nën pushtetin e ti Me të vërtet Zoti im është në rrug të drejt E nëse ju shmangeni Unë tashmë ju kam për cjela të mesajin Për të cilin jam dërguar të ju Zoti im Në vendin tuaj do të siel një popull tjetër kurse ju nuk mund t'i bëni kur farë dëmi ati. Vërtet, Zoti im është mbi këqyrës mbi që gjë. Kur erdi urë dhe rjën, me mëshiren ton, ne e shpëtuam hudin bashk me besimtarët e ti, i shpëtuam ata nga dënimi i rënd. Ja, ky ishte fisi ad, A i i mohon dhe shenjët e Zotit të ti. Nuk i dëgjonte të, të dërguarit e ti, dhe shkonte pas urdhërit të qdo keqë bërsi kokë fort. Ata, i ndoqi malkimi në këtë jetë dhe në ditën e kiametit, me të vërtet, fisi adë e mohoj zotin e ti, qoftë larguar nga mëshira e Allahut, fisi adë, populli i hudit. Fisit themudë. Ne i dërguam vëllane ti, salihun, O populli im, u tha aji, Adhuroni, vetëm Allahun, Ju skeni zot tjetër përveç ati, Aji ju kryoj nga toka, Dhe ju vurit të jetoni në të, Andaj, kërkoni falje nga aji, Dhe kthehuni me pendim, Tek aji, Pa dyshim, Zoti im, është afer, dhe u përgjigjet lutjeve. Ata than, o Sali, ti ke qeni nderuar mes nesh, dhe shpresa jon, para kësaj fjale, a mos val po nandalon të adhurojmë ato që i kanë adhuruar prindëri tan, vërtet ne jemi në më dyshje për thirjen tënde. A i tha, o populli im, mendoni pak, nëse zoti im më ka dhënë prov të qartë nga vetja dhe më shirë, kush do të më mbrojë nga dënimi i Allahut nëse nuk e dëgjoj? Ju me këtë, mua do të më shtonit vetëm humbjen. O populli im, kjo është deveja e Allahut. Shenjë e qartë për ju. Prandaj, lëreni të kullos në tokën e Allahut dhe mos i bëni ndonjë të keqe se ju godet ndëshkimi menjëherë. Por ata e therrën dhe ai tha Jetoni në shtëpi dhe tri dit Ky është premtimi i vërtet E kur erdi urdhri yn Ne me mëshirën ton E shpëtuam salihun lihun Bashk me besimtarët e ti Nga poshtërimi i asaj dite Me të vërtet Zoti yt është i forti dhe i plot fuqishmi Kurse ata që bënd të këqia I ka ploj një zëj të mershëm, dhe në shtëpite tyre u gdhin të vdekur e të pale vizëshëm, si kur nuk ishin jetuar kur në to. Me të vërtet, fisi themud, mohoj zotin e ti, qoftë larguar nga mëshira e zotit, fisi themud. Të dërguar i tanë, i sodhen Ibrahimit lajmin e mirë dhe i than, pacje mbi ty, a ju përgjigjë. Shfaqja qoft mbi ju dhe me të shpejt u solli atyre një viç të pjekur. Kur pa se ata nuk po i zgjasnin duart tek mishi, nuk i pëlqeu dhe ndjeu frikë prej atyre. Engjëjt than: Mos u frikso. Ne jemi dërguar te populli i lutit. Gruaja e tij që rrinte aty, qeshi kur ne i dham lajmin e mirë për Hisakun e pas Hisakut për Jakubin. Ajo tha: Ah, e mjera unë, a mos valë kështu plak do të lindu unë, ndërko që edhe buri im është plak, me të vërtet kjo është diçka jashtë zakonshme. Ata e njët thanë, a mos valë po që ditesh me urdhërin e Allahut, mëshira e Allahut, dhe bekimi i ti, qoftë mbi ju, familjen e të dërguarit. Me të vërtet, a i, është i falenderuar dhe i lavderuar. Pasi i kaloj frika Ibrahimit dhe i erdi lajmi i gëzuar, a i polemizoi me të dërguar i tanë për popullin e lutit. Vërtet, Ibrahimi ishte i but, i dhemshur, e vazhdimisht i këthyër tek Allahu. O Ibrahim, shmangu prekësaj, me të vërtet erdi urderi nga zoti ytë dhe ata do t'i gjej dënimi i pashmangshëm Kur i erdhën të dërguar i tan lutit, a i u hidhërua, ndjeu një shtërëngim në shpirtin e ti dhe tha, kjo është dit e rënd. Populli ti, që më parë pat punuar vepra të këqia, u vërsull drejt ati. Luti tha, o populli im, këto janë bijat të mija. Ato për ju janë më të pastra, e friksojuni Allahut dhe mos më turpëroni para mysafirve të mi. A nuk kam i disjush një njeri me mend? Ata ta than, ti e di se ne nuk kemi të drejt për bijat e tua. Në të vërtet, ti e di se që duam ne. A i tha, si kur unë të kisha fuqi që t'ju dëboj, ose të mbështetësha në ndonjë kratë fuqishëm. Thanë, Mjusafirët, o lutë, ne jemi të dërguarit e zotit tëndë, ata nuk mund të të bëjnë ty asgjë, e pra nisu ti me familjen tënde në orët e vonat të natës dhe askush prej jush të mos këqyr prapa, përveç grua sate, atë do të agodas ajo që do t'i gjej edhe ata, afati i tyre është agimi i ditës, valë. A nuk është afer agimi i ditës? Kur erdi urdhëri yn, ne e përmbysëm që gjë. Ato që ishin lartë, i këthyem poshtë dhe mbi ata lëshuëm gur nga balta e pjekur duke rënë vazhdimisht si shiu. Ato ishin gurë të shënuar për dënim të zoti ytë. Dënimi nuk është largë nga keqë bërësit. Popullit të medjenit ne i dërguëm vëlan e tyre shuaibin a i tha O populli im, adhuroni Allahun Ju s'keni tjetër zot përveçti Mos bëni hile, as gjatë matjes, as në kandar Unë pësho se ju gjendini në begati Dhe kam frikë se do t'ju godas dënimi i një dite Që ju përfshin të gjithve O populli im Matë drejt në litër dhe kandar Mos u ahani njerëzve hakun e tyre dhe mos bëni nga të resa në tokë. Ajo që ju është lën nga Allahu është më e mirë për ju, nëse jeni besimtar. E unë nuk jam ruajt si juaj. Ata than: O Shuaib, a mos vall namazi yt urdhëron që ne ti lëm ato që i kanë adhuruar të parët tan, ose që të mos bëjmë me pasurinë ton çfarë duam? Qenke një mend i butë dhe i drejt ti A i tha O populli im Mendoni pak Nëse unë kam brov të qartë nga zoti im I cili më ka furnizuar me begati të mira nga ana e vet A të mos ju u dhezoj në rrugën e drejtë? Unë nuk dëshiroj të bëj atë që ju andaloj juve Unë dëshiroj vetëm të përmirësoj atë që mundem Ndërsa suksesi im varet vetëm nga Allahu Te ka i dhe ati i drejtohem O populli im Kundër shtimin meje Letë mos ju qoj kur sesi që t'ju ndodh ajo që i ndodhi popullit të nuhut Ose popullit të hudit Apo popullit të salihut Mos haroni se edhe populli i lutit Nuk është largë prej jush Kërkoni falje nga zoti juaj e këthehuni me pendim tek ai. Me të vërtet, zoti im është më shirë plot dhe gjithë dashuri. Ata than, o shuaib, ne nuk kuptojmë shumë nga ato që në fuat ti dhe të konsiderojmë të dobet mi disneshë. Si kur të mos ishe farefisi ytë, do të të kishim bydur me gurë. Ti nuk je e respektuar të ne. Aji tha, o populli im. A mos val fare fisi im për ju është më i respektuar se Allahu, të cilin po e anashkaloni. Me të vërtet, Zoti im ka nën në kontrol gjithë shka që bëni ju. O populli im, bëni sa të mundni, por edhe unë do të bëj. Ju shpejt do të mësoni se këtë do të gjejë dënimi që do të poshtëroj dhe kush është gënjështarë prit një fundin, se edhe unë do të pres me ju. Kur erdi urdhëri yn, ne e shpëtuam me mëshirën ton, Shuaibin, dhe ata që i besuan ati, kurse mohuesit, i kaploj një zëjt mershëm, dhe në shtëpite tyre, u gdhin të vdekur, e të palëvizshëm. Thuaj se nuk ishin jetuar kur aty. Qoftë larguar nga mëshira e zotit, populli i Medienit, ashtu siç ke larguar edhe fisi Themud. Ne e dërguam Musain me mrekullit tona dhe me autoritetin e qartë te faraoni dhe paria e tij. Por paria shkoi pas urdhrit të faraonit, ndonse urdhëri i faraonit nuk ishte i drejt. A i do t'a udheq popullin e ti në ditën e kiametit, e do t'a qoj në zjarë, e sa vendi shëmtuar është a i, ku do të silën ata. Ata i përcjel malkimi në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E sa dhurat e shëmtuar është ajo që do të jepet. Këto janë disa prej historive të qyteteve që po ti tregojmë ty o Muhammed. Disa prej atyre e ndeqëndrojnë, kurse disa janë rënuar. Ne Nuk u bëm atyre pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetë vetës. Hynit që ata i adhuronin në vend të Allahut, nuk i ndimuan as pak kur erdi urdhëri i Zotit tëndë dhe nuk ju shtuan atyre kur gjë tjetër përveç humbjes. I til është dënimi i Zotit tëndë kur ndëshkon vendbanimet që bënin gjunahet me të vërtetë dënimi i ti është i dhemshëm dhe i ashpër. Pa në këto njarje ka këshil për atë që i druhet dënimit të ditës e gjukimit. Ajo është dita në të cilën do të tubohen të gjithë njerëzit. Ajo është dit e dëshmuar. Ne, e shtym atë, vetëm që të plotësohet afati i caktuar. Kur të vi ajo dit, njeriu mund të flasë vetëm me lejen e ti, disa prej tyre do të jenë të mjerë e disa fatlum. Ata që do të jenë të mjerë do të hynë në zjarë, ku do t'i presin veç of shamat e vajtimet. Aty do të mbeten përherë, Derisa të jenë qijet dhe toka veç si të doj Zoti yt me të vërtet Zoti yt kryen atë që do kurse fatlumët do të hyjnë në xhenet ku do të qëndrojnë për herë derisa të jenë qijet dhe toka veç si të doj Zoti yt kjo është dhurat e pandërprer prandaj mos u bëj dyshues për atë që këta adhurojnë. Ata adhurojnë vetëm atë që kanë adhuruar dikur të parët e tyre, dhe ne do të ajapim atë që kanë merituar, duke mos u apaksuar as pak. Vërtet, ne i dha musajt librin, por rrethti pati kundrështi, si kur të mos ishte parathën fjala e zotit tëndë, për shtyrjen e gjykimit, me siguri që çështja do të gjykohej midis tyre më një her. Në fakt, edhe tani, ata janë në një mëdyshje tepër të madhe në lidhje me të. Në të vërtetë, çdo njeri prej tyre, Zoti yt, do t'i ja plotësoj shpagimin për veprat e veta, se ai me siguri e di mirë atë që punojnë ata. Pra ndaj, që ndro i patundur në udhën e drejt Ashtu si që je i urdhëruar Ashtu le të veprojnë edhe besimtarët që janë me ty E mos i kaloni ku Se a i, me të vërtet, i sheh mirë ato që punoni ju Dhe mos anoni nga ata që bëjnë të këqia Për ndryshe, do t'ju përcëloj zjarri Ju nuk do të keni mbrojtës tjetër përveç Allahut dhe nuk do të ndimoheni Fale namazin në mëngjez e mbrëmje dhe në një kohë të natës Sepse veprat e mira i shlyen veprat e këqia Kjo këshil vlen për ata që i pranojnë këshilat Dhe duro se Allahu me të vërtet nuk e humbë shpërblimin për punë mirët A ka pasur njerëz të mençur te popujt para jush, të cilët të pengonin nga të rresat në tok, përveç disave prej tyre që i shpëtuam ne? Ata që bënin të këqija, i jepeshin pas kënaqësive dhe ishin gjunaqar. Zoti i yt, kurr nuk do shkatëron të shkatëronte qytetet pa drejtësisht, nëse banorët e tyre do të ishin të ndershëm. Sikur të kishte dashur Zoti yt, të gjithë njerëzit do t'i bashkonte në një bashkësi të vetme, por ata vazhdojnë të jenë të përqarë, përveç atyre që i ka mëshiruar Zoti ytë. Për këtë qëllim, a i i kryoj ata. Do të plotësohet fjala e Zotit të me të vërtet që do të mbush gjehenemin me gjinde dhe njerëz bashkërisht. Ne po ti tregojmë ty disa nga historitë e dërguarve për të ta forcuar zemrën. Në këtë sure të ka ardhur ty e vërteta. Ajo është këshill dhe kujtesë për besimtarët. Dhe thuaj ju atyre që nuk besojnë, ju bëni çfarë të mundni, edhe ne do të bëjmë çfarë të mundim dhe pritni nëse do të prisni se dhe ne do të presim. Allahu i di të fshehtat e qijeve dhe të tokës dhe që gjë kthehet të kaji. Lut ju ati dhe mbështetu të kaji, zoti ytë nuk është i pavëmendëshëm ndaj asaj që bëni.